أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنه، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجيث مشيرش ميت مشيروسيت. فلندريمت تتاكوين فدم الله تفوشبلوت باچه ذا بكيمي الله تشوفشن بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تباسر ذا تندرور بشوكة تي بسنيك ذنب تجيث أتاك أنديكين ذا باسن روغ نتي ديرين ديتن أجوكيميت. Vlezën dashun, kemi fillu një cikël tjetër tematikash të cilat flasin rreth një shtylle prej shtyllave të islamit, rreth zekatit. Dhe patëm përmendur se zekati është njëra nga pesë shtyllat që ka përmend profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij bunja e islamit ala khams. Islami është ndërtu mbi pesë gjëra, mbi pesë shtylla: shahadati an la ilaha illallah, dëshminë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala që ta meritoj të adhurohet, wa iqamis sala wa itai zaka, falja e namazit, dhënia e zakatit, wa sawmi ramadan, agjerimi ramazanit, wa hajjil bayt, dhe me krye haxhin për atë që ka mundësi. Pra njëra prej shtyllave të besimit është zekati, dhe mohimi i zekatit, me mohu, me thonë që nuk ka zekat në islam, të qitë prej feje. Të qitë prej feje. Pra është një nga shtyllat të mdoja. Gjithashtu, Allahu me madhnin e vetë, për të regu dhe rëndësin që ka zekati, e ka përmendur në shumicën e rasteve në Kur'an të bashkangjitur me namazin. Pra shpesh herë lexojmë në Kur'an, faleni namazin në mënyrë të përkryer dhe jepini zekatin. Dhe tham që zekati është një detyrë të cilën e ka pasaniku dhe një hak që e ka në qafë pasaniku për t'ja dhonë fukarajt, për t'ja dhonë fukarajt. Po cilat janë kushtet që e obligojnë zekatin? Pra, atë gjithë njerëzit, atë gjithë besimtarët e kanë për detyrë me dhënë zekatin, apo është një grup i veçantë njerëzish i cili e ka të detyrueshme me nxjerrë zekatin? Prej kushteve të para, edhe ky kusht e gjejmë, këtë kusht e gjejmë tek të gjitha punat, është Islami. Pra, e para gjë është që robi duhet me qenë musliman. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ja pranon punën ati robi i cili nuk e njeh Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj ka thonë Allahu me madhnin e vetë në librin e ti famëlart, duke të regu për punët e mira të cilat i bën jo besimtari: a'udhu billahi min e shejtanir rajim, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Dhe ju abon ato pun të cilat ata i paraqiten tek ne si puna ati pluhurit, kur ka erë dhe ti e hudhe dhe e merë era. Do më thonë pluhën, gjo pa vlerë. Ashtu do të bëhen punët e gjdo kujt i cili nuk e ka njohë Allahun subhanahu wa ta'ala. Prandaj në qoftë se e shikoni një person i cili është
nuk e njeh Allahun, nuk e beson atë dhe bën punë të mira, dijeni se ditën e Kiametit s'ka për të përfituar prej këtyre punëve të mira. S'kan për t'i bëb ati dobi. Në është a Allahu ja jep shpërblimin e këtyre punëve në dynja. Amo në akhirat ato do të bëhen pluhën. Nuk i bëjnë fajde dhe nuk i bëjnë ati dobi. Pra gjëja e parë është robi duhet me qenë musliman. E dyta që obligim e ka çdo rob i lirë. Një herë një kohë ka qenë e përhapur si do të thonë në të gjithë shoqëritë botërore ka qenë e përhapme skllavëria. Prandaj dhe skllavi nuk ka pas detyrim që me nxjerr zekatin. Edhe çdo gjë që bonte që kishte lidhje edhe me kodin penal, nëse bonte një vepër, e kishte dënimin sa gjysma e një robi të lirë. Mirë po, ndoshta edhe kemi përmendur, Islami gjithmonë ka nxitur që si dëm shpërblim për gabimet dhe fajet që mund të kryjë besimtari, ka pas nxitur që gjëja e parë kryesore të jetë lirimi i një skllavi, pra të jetë liria përparsorja. Dhe thamë që një herë një kohë ka qenë si një sistem në të gjithë rruzullin toksor. Prej kushteve tjera është që robi atë pasuni që do të bëhet obligim zekatin ndaj saj, ta ketë në posedim. Vërtet ti mund të quhesh për shembull je milioner, po ta kanë vjedh, ta kanë marrë pasonin. Nuk e ke ti në dorë, nuk e komandon ti, nuk e menaxhon ti këtë pasuni. Atëherë në këtë moment ti nuk e ke obligim zekatin përderisa kjo pasuni nuk është nën komandën tënde. Nuk e ke ti menaxhimin e saj. Në është ati mund të kesh dhonë shumë borxhe, u ke dhonë njerëz dhe borxhe, mirë po, kanë falimentu, nuk ke mundësi ti me emledh, me edhjel këtë borxhe që ju a ke dhonë tjerve. Në këtë moment, ti nuk e ke obligim zekatin, për deri sa ti nuk ke mundësi me e morë lekuntat. Pra duhet që të quhet i obligum zekatit e këpasunia robit, që ajë ta ketë në menaxhimin e vetë, ta ketë në posedimin e vetë, pa pengesë. Dhe thamë që ndoshta robi mund ketë pengesa gjërat të cilat e pengojnë dhe ndalojnë atë që ajë ta shfrytëzoj dhe ta menaxhoj atë pasuni që ka. Gjithashtu vlezën të dashun, ajo që është nga pikat kryesore të çështja e zekatit është sa Allahu me madhinë e vet e ka obligu zekatin tek ajo pasuni e cila është e rritshme. Jo ajo pasuni që ti e ke për përdorim familjar, për përdorim vetjak, por sa ajo pasuni e cila rritet, ka mundësi me u rrit. Për shembull, gjoja gjallë shtohet, do më thonë shpërdhuse, rritet. Leku, florini, ka mundësi që ti ta shpenzosh. Prandaj, lekun vetë vete, parja, florini, argjendi, e kanë vetë atë mundësinë e rritjes, vetëm nëse ti e ruan dhe e bën stok. Amon vetë vete, ti ke mundësi që të merresh me tregtime e gjo, për deri sa ke lek, parem në përdur. Kurse gjoja gjallë, ajo shtohet, rrin e manë dhe shtohet. Pasunia malli i tregtis që ti ke, në është ati ke ara të cila ti imbjell edhe merë korjen e tyne. Pra, zekati bëhet obligim tek ajo pasuni e cila është e rritshme. Frydhënëse, në është ati mund të kesh shumë shpia, 10-15 shpia, dikujt i kara përhise, ka tokën në i vend mirë,
edhe e ka dhonë për palat, ka përfitu 10-15 shpia hyri aty. Për deri sa këto hyrje janë të mëllme me kyç, deri në këtë moment nuk ka zekat. Në momentin e parë që ti e qite për shitje, këtu u këthy përfitimi, u këthy në malë trektie, për cilës ti do të përfitosh, a, këtu futet zekati. Në qoftë të se ti këto shpia, tak, i hape, futet qeragjim rena, u bo prodhuse, pra në këtë moment, atëhere ty të obligohet zekati. Pra, sikur se thamë, zekati obligohet tek ajo pasuni e cila është prodhuse, shtuse, e cila shtohet. Amo në atë të cilën ti e ke për veten tate, për përdorimin tatë, nuk ka zekat. A i cili ndoshta ka fabrik, mjetet e punës, si mjetet, me të cilat ai mund përdhoj, mjetet e punës nuk kanë zekat, veglat e punës. Nuk është zekati ke veglat e punës, nuk është zekati ke ambienti, por se zekati është ka i prodhimi që ai nxjerr. Ke prodhimi që ai nxjerr. Pra tham që zekati bëhet obligim dhe njëherë ke ajo gjë që është prodhuese. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, nuk e ka obligim robi të kali e shpia vet ose plaçka që e ka, plaçka shpis zeka. Edhe sikur se thon dietarët, kjo është bazë të kjo çështje. Pra gjona që robi ka për vete, për përdorimin e vet, nuk ka aty zekat. Amë në momentin e parë që kthehen në prodhuese, që ti i shfrytëzon, që të përfitosh prej tyne, atëherë këtu shifet mundësia. Në qoftë se arrin atë cakun që duhet, atë limitin, atëherë kjo pasuni që ti e ke përfitu, do të nxjerrësh zekatin e saj. Gjithashtu vëllezër dashur, duhet me ditë që robit i obligohet zekati masi ti ketë kry nevojat e veta personale. Shpenzimet që ka për veten e ti, për shpinën e ti, për familjen, për çdo person ndaj të cilve ti e obliguam me shpenzu, noshta ke nonën e babën, i ke pleq, e ke obligim që ti me i majt ata. E ke obligim. Pra, masi ti ke shpenzu ato punët tuja, nevoja tuja personale, edhe te proj te kjo pasuni, atëhere ke kjo te prica, jepet zekati. Dhe sikur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam, la sadakata illa an dhahri ghina, nuk ka sadaka, vetëm se masi ti jesh pasanik kesh tepër. Do të thon masi i ke plotsuar, i ke përmbush ti nevojat tuja. Në familjen tate, ke nevojë për shtëpi? Bli shtëpi herë. Ke nevojë për makinë, të duhet për me shku për nevojat tuja, bleje makinën. Ke shpenzimet familjes, fëmijët do u japësh shkollën. Merri, çoj, jepi shkolloj. Masi ti ke shkryt gjitha këto shpenzime, atëherë ty të teproj diçka prej pasunisë tate. A, këtu, gjona tjera që janë gjona qefi, ja, këto nuk hynë ke nevojat. Gjonat e qefit. Gjonat e qefit nuk hynë ke nevojat. Pra, për kufizimi është thjesht ke nevojat personale ato që ti i ke të nevojshme. Një pik tjetër vlezën dashun është se që të konsiderohet koha a direkt sa ti arrite një shumë lekësh, ajo që është kufiri për i thecilës ty do të logaritet zekati, apo duhet të kaloj një farë kohë, të qëfar janë pasuni që kanë bëjnë me lekët shumë të hollash, atëhere ka një obligim tjetër. Duhet që të kaloj një vitë. Arritë ti cakun, sa është caku? Caku është 85 gram flori, 24 karaç. Në qovë se ti arrin këtë shumë, do thonë që ti të kesh mundësi me ble 85 gram flori, 24 karaç, atëhere, në këtë moment, ty të fillon për logaritja, deri sa të bohet një vit, në qovë se ty kjo pasunit ka rritë stabil, në është aluhatjet vogla, amon në fund vitit,
ti këtë pasuni e ke stabil ose të shtu, atëherë ti patjetër duhet të nxjerrësh zekatin e kësaj pasunie. Patjetër duhet të nxjerrësh zekatin e kësaj pasunie. Amo në qoftë se ty në fund të vitit kjo pasuni të është paksu, atëherë nuk e ke obligim me nxjerr zekatin. Dhe pika e fundit tek kushtet e nxjerrjes së zekatit është që kjo pasuni është përfitu me shpenzim prej teje, apo jo? Si ta kuptojmë këtë pikë? Në qovë se ti, bagtin që e ke, i ke nxjerrë në kulota, e ke me kulot, diçka e letë, atëhere, këtu ti do t'aja për zekatin. Mirë për në qovë se ti, pjesën më të madhe të vitit, ke shpenzuar, ke ble ushqimin e bagtis, në këtë moment, ti nuk e ke obligim me nxjerrë zekatin. Me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, gjumon tjetër do të përmendim edhe se kush janë këto pasuni të cilat futen ke obligimi i zekatit. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.